Pelo menos vi-te marcar lá. Me seguri për një një edhe vetë ka mirë. Sot kema me qumë në drejtë kjerën. Po, para se me njës me filozofu shumë, njoni prej juve që jo të këshyri që tash me siguri i kini fitu 50 euro, 2 veta. E kom qitë një Instagram i kom pyt juve, a me fitu ma mirë 2 veta ka 50 euro, a një vetë një qenari ju kini votu vetë, kini thonë që 2 veta ka 50 euro. Që që njoni prej juve qëtu që jo të këshyri vlogin që tash, kom mundësi që i kini fitu 50 euro. Kështu që pret një njarë. A tja ptyja dhe pojna kështë tja jabë atyve, ha? A një? Prit një këshirë në vlogin të e në fund, edhe në fund e shif një a i kini fitu 50 euro ajo. Ska s'ka s'ka ta qoj kjerën me ndrejt, që promenu dhe dok që shto. Zgjela, zgjela një tak. Oke, lavë, ku kam qef njerë me gjizu, gjizuje njerë që shtu pash mirë, edhe kur ndrejt që të du 500 anje një vitavu para pas. Ok njerës, për momentin që kjo kjerë, që që peqoj me ndrejt, sot ja kena njës vlogit shumë vonë, është ora në 5, që që shimi ma vonë se tash bëhet natë. Ok njerës, shimi pas paka, s'ke s'ke s'ke. Peace! Kena mi shpall 2 fitues nga 50 euro. Para se mi shpall... Olo, dolo! Para se mi shpall fituesit, e kena lu një loj ku i kena thirë miqë tanë në telefon dhe i kena zabatur. Kështu që shkojmë njerë të videoja e këthejmë i pas pak. Jonas, para se me fillu videoja, do një me ditë edhe regullat sëllë të kena lu të shkjo loja që i kena thirë njerët. E kena qelë një kropë në WhatsApp, edhe se cilja ka shku ka një fjallë, cilën e dosh me përdojrë gjatë qësoj bisedit që e kena ba. Regullet jenë ka kështu, se cilja e thot një fjallë, që që i nga të folë, du të me përmenë qatë fjallën që nga ka shkru në kropë WhatsApp që e personi. Nëse si kini kuptu alo regullet kështu në videon edhe e kupta një vetë, s'ke s'ke s'ka. Që për iPhone i kimi pest? iPhone pas plëft. X. That's great! Bosi! Ku je ti? Pa hajde, apo vje! O, pa vaj vje, kjerish. Uj, pa shan zonë. Për zënë. Ja, svoje është. Pa ja, be man. E, qka lutë sëtë? Mi, mi, që të i kryu, kjerish sëtë, pa vaj. E, kjo pegja e ka Samsung nga iPhone? Jo me mam, po për në me i kompleta të rënirë ka të reja dhe kesh për me të të thirë dhe është a me të ndishes. Të bo vlogin jam. Ej, Oman! Oman! Ej! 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 Pse sërë? Pse sërë? Pa që fatë të e nëmë kështirë të jute, edhe nëmë se stirë. Bash e këqyra rrisë, sëtë kronikën edhe në drenisa gjilone. A pe? A po mëre që shkëshin pas gju me atë cëtë sëtë verek me asë në farë spreje? Po dhe, pe anë e të ditë qëta e ka? Jo mëre, po se unë këshë s'kanë gju, këshë vishë me karika në kanë gju. Të thejshë me shpajceris të ishe nga kanë gju me kseme. Qfar t'i beristi e kështë pas fut kej? Pa shumë.
Ish bak, a prima me kanë gjithë me atësit sërë bërë. Me spray, me në gjithë. Ku o të zovë, ku jeme? Se është, a i shku o ti? Samsung i keq, a? A, zeqko. Pardon, Dhe se më thonë me thirë bejbe në dhenë që pat me shku atje i thasha më është më marë. Tha po, po kur erdh kua më marë. Su murë, qëfar rëndë si aj ku ku. Në Prishtinë dhe? Se më shku Prishtina? Po. Se? Për me gjithë me kalash. Që shtë unë tha, tha ku me gjithë me kalash, po tha shamoj me ardhë po së murë. Me ku shku? Me nderimin, mu taku me ata. Se di që ata po veshen qizë me shumë. Që ta tripa që ka shku bema dhe ta të qysh shumë palirje, të familje më barë. Se di o që ndrem. E, njëngër burën. A, mëra, o këfer? Hej, a përnja e o këfer? E ka zonë e fjallë dikër. Shkru një ma shumë. Ej, rinë që, ku e mod? O, rinë që sa? Ko, rinë që? Rinë që, ku e mod? Se mi hundu, pesta. Mirë baba. O, një ma i shoki i festimit për muzim. Që kena po? Me dojë. A jemi? Ja vas dime šta je. E dikteri. E dikteri, dikteri. E dikteri. E, mama! Festa, festa muzlumalaj të su zot mi odžen. Ja, ti shumë, ti shumë. I pjerë, ja su kam, e festa. Ja, ti shumë. Ej, oba! Përseri këto tash të kena mish pal fitusit. Do më thonë 2 fitusi kena. Kam 50 euro. I këmë thonë kemi me qu te MyCoopTinar të në Instagram jemi dytë MyCoopTinar me qu. Screenshot që e këni bo subscribe kanal. Me bojna dejtë në 101k. Mas 101k s'ka drejse për momentin i kam 102k. Shtu që s'pesgat mi shumë pesgjell mi 2 fitues. Edhe i këshyrë mi qëtash të vish pja fus me fest. Ty më thu dykur stop. Më në shkojt njerë të nalë. Ta është po vitë kete po, kur të më thu stop, unë e nalë që të gishtin, a që e i bje që e kam fitu për zëtare. Edhe, ti që i ke fitu, ta më dhe vlogi e ki një mesaj në dëmë, kështu që i të kumë shkru, a të kumë favorime, edhe i kam zënë adresën, edhe ti që i parët. Qërë është bak, qërë më bak kamerë, qële më bak kamerë? Shëja, halil kastratit bak. Me i le këtë s'ko. Mirë që i kalzojnë. E, është ta meritëm vëlloj urime këna mja bolë, dhe... Po, po si me dhe 50 euro mja dhënë, subscribe-it 100.000, a më bro, nuk e disha këni bo, një 40 vetë ma këni që e këni bo subscribe-it 100.000. E pishinë në 40 vetë? Shë qërë zotë... O, të pishinë në 40 vetë e zjo, po së mërët më kanë se Photoshop, po, kështë që së në zgjede asë një anëm, kështë që... Për që ato, po kam qef me bo një ide, alo ma të mirë, babë, mësë me në kamerë. Shë, banë ma që ta onë. Po, jo, që kësë po bëjke vi vejtë. Adi, bëjke, bëjke.
Na trás de trás. Oba, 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 oba. Olha, está no vermelho. Ele apontou. Apontou o bebê, é atrás de trás. Chorando, gentleman. Como tu és, Becor? Gentleman da Juice. Uma mega boita. Gel. Tem na cabine da bola? Chuva, tragédia, não é tragédia. Chegou em Baspak! Chegou em Baspak! Vamos estar aí, nós estamos a ver a roda de linha para nós vamos arjetne, pak, arjetne, shitni sana, de you, personal, iPhone, sana, rana. Põe-me a tu bora, te evitando direct, bleno, mula, roda. Tchau, Nias, Alanya, tchau. Tchau, puxifet, nice sun. Buscali? A bu shifet qëtu në e zda? Po, bu shifet që jem plët. Oke, s'ka lirë. Nësja. Nësja. Fest, vish më nëshme thonë dikur sot. Stop! Ka të halë i kërë pesin. Hine dikun. Oke, Bilal Luma, i ka vitu 50 euro, bro, që s'kri që ta kupi. Oke, ta këshime, edhe ta vërtetojmë. Po, e pas ka po subscribe, të një qenë një, po, like a ketë, like. Babi në të bua, në të bua, babi në të bua. Dhe në të bagu kisë me. Ta është fitusin e dytë. Stop. Shumë shpejt dhe bu. Okej. Riard Halimi! Da, fatë me mua, vatë e vatë. Okej, Riard Halimi, dy djemë fatë këtë se, që që tyve dhe vi ju shkruj. Edhe kini me vrej vetë, live këmi qitë video të tyve nëse dojnë edhe ato, më më qutë që... Nuk u kon real, nuk u kon fake. Fajm derit keve që e këtë që i vlogin të në fond. Bebe family forever. Skit kësëka. Knoqëm i pasatarë dhe i shola mi këthani a petë më këtë një për të dhërot. A di shka. Bebe family forever, skit kësëka. Urime, rja, të rrë. Jo njerës. Ma shumë më bërtet. Jo njerës. O tregu. 15 i mars. 15 i mars.